Përshëndetje, mirë se erdhët përsëri në një tjetër video të kanalit tim. Për ju që nuk më njihni dhe jeni të rinj në këtë kanal, unë quhem Danja dhe ky është Danja's Channel. Videoja e sotme, siç e shikoni nga titulli, sepse gjithmonë i vendosim në titull se çfarë do shikoni në video, është zbukurimi i pemës që unë do të bëj me motrën time. Atëherë pa humbur kohë, do të shkojmë tek zbukurimet dhe do i tregoj të gjithë procesin, po më shumë se do të bëj kështu me speed motion, shpejt e shpejt që edhe ju të mos lodheni me të rini një orë, dy orë aty duke parë mua duke zbukuruar pemën. Shihemi më vonë në fund fare. Tani unë gjithmonë përpara se të filloj të zbukuroj pemën, i vendos të gjitha zbukurimet mbi tavolinë, që ti kemi të organizuar na kështu me seksione, sepse jam njëri organizuar, si virgjëresh që jam. Dhe i marr një nga një dhe i vendos direkt pa humbur kohë. Hapëm brejdi, si që shikoni, dhe tani do marim zbukurime të nga një dhe do t'i vendosim aty. Tani, zbukurimi i fundit, përpara se të vendosim dritat, janë këto globat me emrat tanë që i kam bërë në dhuratë për vitin e ri, para 2 vitesh. Që kur erdha nga Tirana Jarova, e pasaj sola vjetë. Thank you.
burimet edhe me drita, të vendosim yllin të fundit fare. Kjo ishte tema jon. Dhe ato të tani nga afër. Atëherë, ky është bredhi i kompletuar. Kemi disa vjetë në fakt që nuk e bëjmë bredhin me ngjyrën e kuqe, se që shikonim bizotiron ngjyra gri, se donim të ndryshonim pak nga i bredhi klasik. Më thoni nëse ju pëlqeu ose jo. Atëherë, kjo ishte dhe video për sot. Ne gjithmonë bredhin e vendosim në datën 6, kur ndizet dhe tritat. Po normalisht ju vetë nuk do ta shikoni datën 6, do ta shikoni pak më vonë. Diçka tjetër përpara se të largohem, që ju e dini shumë mirë, është mos harroni të bëni subscribe, të abononi në kanalin tim, sepse kjo më ndihmon mua. Po ja, vazhdoj t'ja u them, më ndihmon që kanali im të rritet dhe të dalë sa më shumë tek persona të tjerë që ta shikojnë më shumë veta videot e mia. Dhe është diçka që ju e bëni pas një lloj mundimi. Ju falenderoj dhe juve që të gjithë më ndiqni çdo herë që unë hedh videot dhe merrni kohën tuaj që të komentoni. Vazhdoj pres komentet e tjera për videot në vazhdim, siç e thash tek video e kaluar. I kam parë ato komentet negative dhe ditë ju them që kam diçka të rezervuar, diçka shumë të mirë dhe që doja të tregoj pas disa videosh. Kështu që më ndiqni dhe mos harroni të bëni like, subscribe-in e tash, si normalisht, dhe bëni share, shpërndajoni miqve tuaj videot e mia, sepse më bëhet shumë qefi. Kaq. Shihemi tek video e radhës. Muah.